Rudina Dembaca e ka treguar në intervista të ndryshme, por edhe në rrjetet sociale se gëzon një raport mjaft të mirë me ish bashkëshortin e saj, Aleksin. Së fundmi, një prej ndjekësve ka pyetur aktoren e humorit se ku i bën shërbimet e makinës pas ndarjes dhe Dembaca nuk ka vonuar me përgjigjen e saj. Te Aleksi, ka shkruar Rudina krahas postimit ku ka etiketuar dhe ish partnerin. Pas këti momenti edhe Aleksi e ka ripublikuar këto postim në llogarinë e ti, duke konfirmuar për të gjithë se gëzon një raport mjaft të mirë me Rudinën. Gjatë këtyre ditëve, Rudina ka qenë mjaft aktive në rrjetet sociale duke treguar rutinën e saj gjatë vetë izolimit, por gjithashtu duke u përgjigjur pa problem të gjithë pyetjeve që ndjekësit kanë rreth raportit të saj me ish bashkëshortin Aleksin.